Ante! Kto, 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 kto? Që që nime, kur se ku morë vesh, pse në kod kur kje poshte e që prejet? Asë që kime marë vesh se je i trashën kry. Pse ti e din, a? Jo, mre, po asë që po më interesan, pili. E a di pse burda ka je? No, nuk e di asë kur së më ka i dërsu me ditë. E dhe shërdojnë atë me një diçka, bre? Ti mos njef shkore, kur ditën tonë mos e vash. Hajde kape zgjidh me mu duart, hec, tani zgjidhën ty, hec. S'moj se i kam duart e njëza. Oh, kape bre, me goj, me goj, me dham. Hish mu shafe, jam ka thëm, hish mu shafe. Musëm të koncentra, se po të hajnë, në mënen po të hajnë. Rizën dhëmë. Ku, ku po të fleqët? Ti në vend, në vend si me shku më martu dikun, e me bo fëmi si kredu janja, shko në nëzhen vëba di ava e qilëzaj. Ata shë ke nëzhe, hej! I pull bëgjë ma ki këpil! O, s'na ka me dherë kërkon. Po që jam mërko dhera, po e se dhërë peqani se. O, në ka rreh, mërësori janë po drumë në ka susë. Pua? Lallaj, pua. Ku, ku plëmë? E që ka me bo me ta? E marë e qili, ja qisëm barutin mërësores në pasurë. Pua. Ne, Tova? Ja. Nona, paske kojt nonen. Knon se pas kërë hongër pasurin, plus me barut! Fut të kush! E të të lund! Fut të bi! Prit të bush! Ndokët, kemi hupë. Jo, më që ku jemë, që ti që unë. Po, po, jemi, po. Ku jemi se? Që e dhe asë jetu po, a? O, jam ty po, pa sesë jam ty po. A? Nuk po di ka me amajtë. A, ti duhet me ditë. E pse u dashka me ditën, e? Se ti jenë unë. A, një qka? Zdo me thonë me ditë nonë atë krejtë. Në unë atë krejt duhet mi ditë. E s'duhet. Duhet. E s'duhet. Po, po, duhet. A, nuk duhet. Se bëllë kemi puna.
nuk o kollaj me kon non. Me kon kollaj edhe burrat ishin bo nona. Jo nuk van. Se nëse burrat ishin bo nona, atëherë ata ishin kon si gro. E grot me kan mu martu se. Oh, krejt men ti ki qysh mu martu. Ho vallaj, unë në këtë dion veç dy gajli kam. Mu martu edhe me hangër hamburgera. Ti këqyr ka me shku. Ka me shku se metëm në midis këti livadhe. Allah hile, ku jetë u e ditë se bashkë qëtë është midis i livadhe. Se jam e meqme. E meqme? Da. Po ti në unë ke thonë se njerës të meqme nuk janë të ljumëtur. A nuk i ja? Ditë sodit, veç e lopët janë të ljumëtur na. Edhe on? Po, më reviqi nonës, po, edhe ti. Kam ja majtë mëre? Ka shiri. Po, po, ka i bje shiri. He, në shkullë e kumë pas mësu. Edhe një kongë e kumë gu që thëjke. Të gjitha rrugë të qojnë Prishtinë. E, mëre djali, e më rallë kishku në shkollë. Se me pas shku, pali që ishe bu. Shabon mësus. Ose doktor. A kështu jënë bo i lumëtur. A dhe tullëmi se... Nuk pa majnë mu këtu kom. I pas ke falë se i lonë të kines. Ne mërë djali jam. Kur jam konë e re, shumë e burë jo të ranu mas këtu ne komëve të mija. Po ku ti kam pasë në të natë kule? Burat janë i lërgë erën e komëve të bukrat grave. Kur gjo nuk kom janë i erën komëve të grave? Qëka është mi janë njërën qëropave të mija? O, ata që janë njërën e qëropave tua. Vallahi nuk e njën më shije në kësaj dynjeje. E njën, e njën. A qëmë më i nënë? Qëmë, qëmë. Pasha zëtë një në hupë. Bosh! He! A je mirë, Bosh? Nëm, që zheti? Unë jam mirë, kur është mirë, Bushë jam. Pej, ku me taj përdoqi? Cili jo, Bosh, se mëra me kena kallë tretë. A, pasulli i sërë t'i shkon. Pasha nonën po, Bosh. Tu të pritë më mdollë. Ku, Bosh? Te nona jute. A hupë, me gjithat vlamë tonë të hupët. A e të bosh se sanë se gjenë. Unë për që ta pëtudna, që duhet me dole mi lypë me qenë. O, kushat, mejdi? Valoj, bre, tof. A i pasulli na murë në qof. Halo për kërsa ta, herë pasere ka pak. Më stanlinë, se ty asmrom, ashtu kështu së të ka kërsit fërë, do. Po, veç pasulli jem ke pa mish, ha? Kuku që jem tut, mës povinj policia po në arrestujem, po në më pështum pas, ha? Po, na po pështum, po s'dija pështë e katuni. Alla, Ile, a është mirë të ofa, bre, diçka sot po mduke shumë i qudit që ma, ha? Nga këtu ti oso. Hë? Mos gëtë zëmë i thonë bushit temi që ditëshëm. Se të kopi të rej, hesi për 700 vjetë e fundit e manë men. Se po thonë me të keqë i kusherin. Nga për ti nuk i hajrë, ja. Pas di qka nuk o kam lesh kjo bushit, jem me të shtinë duar. E me të rej, vëtë. A ta kalëzu shefin. Se a pak ma ke kalëzu shefin, a? Ha? Mm.
kush, ka jebe ka smërzesum sot? Po njeri jo me dhonë. A gjithë me ne ty kesha? Unë jom sigur havoja, her vrauna, her këthilna. Po da, a ke pi kafe sot? Jo, nuk pi kafe. I qka pindi? Unë e pi qaj kur ma bon Belkizja. A ke pi qaj sot? Po ju dhe se shma ka bon Belkizja qajnë. A ka hupin qa Belkizja? Pa i. Hajt, kush hajt sun ta boj qajnë? Ti ma bon qajnë? Po me shumë knasi. Ja, me shëqer, me shëqer. E qëfar e pin? Qëfar e pi? Qërë ma qehrën, e që të ma qajnë, dzi! A e qështë e pin? Me bardak, harëm, qështu? Ani mirë. Kush? Ha? Po shkojnë e mirë shumë, po... Pështëm di qështë për marësuas, veç ditë him më rana. Qështë është ka i fërkën durët, ka më më rëj. Hajde që tu më smi, hajde që tu më smi. Ha? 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 Bosh, a je mirë? A? A je mirë, Bosh? Mirë, mirë, kërë tenë që dakik, po... Po më duket... Pës Belkizës edhe menja më ka hupë. Pse, Bosh? Asë moni, bre? Asë moni ka shkojtë. Që tu ke? Mas mije, bili thash, hinë mas mije, po... Ku më harru, mi thonë prej thejtë, ndash me hinë për mas më në temë. Po, të këmë ka dzu si anë i farmizë, koli, a njëri. Shkova në qenefune. Rruga e marë, Bosh. O, të morët mirë, paqë. Edhe të fola. Të fola, paqë, edhe të bimi e. Po shpejt ka shit. Po marrë vetë dula? Po pse s'rrish edhe pak, se nxet. Po ne ta s'ka nevojë më shumë. Ja, po që kash pak, s'kisha hyn hiç. Hej, se tofa më tha. A i tha që t'ka thonë, rri për mas meje, e jo prej thojt hyn bëllë teme. Jo më bërë si kom prej thojt. O, sot mira durti paske. Falinderit shumë. O ti për të mira. Ne ti rejtë. Amon më rasmon. Po ku hupe ti tash? Kuzhinë më qojnë e qita? Që ti në kuzhinë të e si qojnë, a unë atje deshu qova të i lozer me gjithë tyje. Hajshko për robin në qojnë. Mërësurë ka e kemë synë. Ka sytë kamë, Bosh. Se sot halo kur gjonë se më kanë hëmë bërdonë. O, Tov, ku e këthuja të qaf? O, Tov! Asman! Pa, një bërë normal, asin, po përshar së rrisë e burë. Pa di që kjo zemë në elë qënë të rakë edhe shka të një. Po jo përse nuk shënë qatë shpetë, edhe tyje. Edhe pse e donë shirë të ka zbu zamëna, të ka punë sikur e liprit. A lërë zamër ka tonë një kjo, nuk shënë qatë shka lajë. Pa di shka, bine edhe të qoja t'je se këta kërën konë rrisë kila minotit. Kush? Nështë ta nuk kom bajat me të vetë. Sa so, aki njët me najtu të onë?
E më shpërbaj odin vetë që ka dush, s'ka pëtën? A një so, bro? Qka so? A kush, me një qajko kështë pjo. Ha? Po, atë kalëzuhë porëzën, edhe so e ki njëtë menajt të unë. As një minut. Një shka përrin, bro? Kun hama me shko, ku s'tu m'kalëzuhë. E, mërë kusha ja, kanë thonë pleshtë. Katonin se deshte e shihet si a di teranin. Kun hamon dhe me bon venin. O, e di, mërë kush, po, duhet me bobër një qare. Me shkur shihet, gruja më prishi shkelma. Këtu, do një më mluit kej, do një më më tranu. Laj, nuk di ka jam a heq. A ne, qëqit me dhe qaj, pra? O, kush, sa dush. Hajde dhe qaj. A, dur të lumëshin. Hajde dhe një qaj. Kur, dur t'lumëshim. Nështë të shpitën edhe jo, mamasit. Edhe një kush. A në kënjishë për t'in e erë? A ti mështë të qojnë t'a këmësit? Kretë që gjymë ati kështjerë, po t'i punorën me t'a pru për shtjerëshe. Mënë së la ile kusë mbluit t'a kush. A ti në mërë mi thonë vetë në erë, bëllë mo! Bëllë mo! Qa kështu? Që t'ma dhe një? Spa ta qasë. S'po ma qëtë? Jo kretë mu quë, më dhlutë... Marzore! Vëtë ma throna ma t'letë kush? I mirë ke, qësi. Asku s'ka sirë ka to... Qyre mëre? Halo paska mitë vend pa asfalt. Ani në Facebook thëshin, krejt drenicën e kanë shtru me asfalt. Ha. Edhe thëshin për me mjell, arpagjik për mjellin me hilt. Edhe ja bajshin, në drenicë edhe me dorsht shuk i shukin së në lëmleq. Edhe thëshin pullat për majshin për mpersa, mos mi thuj vot në asfalt. Hajde, rëmë, hajde! Asku s'ka sirë ka to... Me rana kush shkon t'i dikun. Po s'ki ku më këthy. E mërë kush e jemi madhë. Ditë sotit, aj që i runë martesën edhe lejën e vozitje se meriton shmimi Nobel. Alla Hile Kush, eh. Akum ka zëndi qka. Qështë njëftu më ingjën Belkize? Facebook. Ha, moment, ku ka pos Facebook atëherë? E s'ka po të interesën ty për delingji, ha? Alla, veç veta për kërë eshtes.
He, kam gështima. Ishte një ditë pranverore me shi. E unë, unë dala dhe rria në vetullat e mia. Presja që të ndalet ai shi. Kur papritmas kaloi diçka. Diçka që kur në jetën time nuk më ka bova ki, guja më lidh e gujt më drirë. Pengjës Belkiza? Jo, prej ukt. E, kësul kuqe, u të veta që këta ku ingjen Belkuqe, jo ukin. Ukin nuk e takova, por e gjetën e mes të pyllit. Dhe furishëm i kanë nga i. Dhe kur në mes të njare, pash diçka. Ju afrova me shpejtësi dhe ja pash. Çka e ke? Ja pash zogun e komës se kish pas përvjel pak kullet. Në atë moment aja qoj kryet dhe më tha. He taksirati. E unë i thash, pse mëj? Ajo ma kthej. Baba ka thonë, aj burë që ti sheh komë, me te kimu martu. Dhe kështu ndodhi. A ditë, uki nuk më hangër. Por në vërtet, nga ja ditë, fillaj grujat më haj. Ku shma ke bo të runin lëm, shma ke të lovit kreta? E po kush? Qitë me dhe qaj mu, pi edhe një për vetës se të këthjell. Më loj kush, as ty, as për vetë, mo se bol ke pi, 23 qaj e ke pi. Kush bërë 23? Ty ke pi 23. 13. 23 më shfar 13? 23 ke pi. 13. 23 më shka 23? Për qef, 23 ke pi. 23 ku ti? Po. A di shka? Ha? Qitë me dhe një, e për të njësë për fillimit edhe për shkrujna. Qu qitë me dhe një? Qu? As njetë se kom e tasit, mos ju e më lodhë. Ju a? Ja, mo ju. Marsure! A me ti qitë liman? Jo se pi ma salat. Hajde. Një! Një! Bre. Që t'u i qitë jam, edhe nuk pëpritaj. Edhe hajgore, që hajgore këm basë, jo që t'u i qitë jam. Qa ki i mëre? Mëzhe. Ej! Me ka Maria t'u boti hajgore? What off? E mazure e bia bobs. Që e të boft mi e bosh? Prej kojnë të taqoja. Prej gjëgjim e bosh. Po në qova... As monin me mosh. Si duke ti nëzëti... I ko djege i rotë fekte, që ta pruna una. Aaa, ma kish ligë shihri kusën. Edhe këm pas thonë para se me shkurësirë, rre bre rre se s'ko kërkon ma mjesën ka tonë. Po, nuk më kanë ngu muë e që s'ka hamaruë. Ka dalë bosh se përja plasë funën bardakit. Jo, mare. Askull s'ka sinë ka Po mund! Une mo, se baj asni hap. Pse në unë? Pse jem ty hec badi hava. Poj, për te jesën kërkush nuk bagun, oj në unë a jam. Po nuk po dim ka jemi ty shku se. Që ka jemi të shku? Që kënë e i mëre?
Ani, te shkoq, ani, e unë përri qëto. E qëka da me bëma të u poshë, zutë? Po pres, nështë ta kalon e i kerë, ja boj me gisht e nalët. A, ja be ditë se nalët me gisht ja baj edhe unë. Vela të këna ljodhë. Së po kalon asë një. Të shu? Ja një unë të ardhë, vëllaj. Qëfar pisi? Thot, kësë unë alë? E në hangër dreqi, metëm që to. Mu, jo. E qysh ty, jo? Po, jo, dhe. Mu baba më ka thonë ty asë dreqi nuk thanë. O, ty me babe, me kretë rënë që i ki. Asku s'ka sinë ka to. Mare, ka e lëshetu ka ta dy, nonën tonë edhe i smetin? Mosu tëtë që pëti lëshetu ka se të letë. Tëtë që pëti me rejra. Kur s'ka bon vaki, kizja me hu pa m'kallëzu ku ka shku. Qka hu pëtë bosh, kur mosu gjithë. Hej, mos falashtu e qik. A, bosh, vetë ke thonë gjithë kështë. Po nuk më thonë për nonën tonë. E për i smetin? Për i smetit se kom gojle sa ato nuk krysh me qitë dreqës të ha. Qysh bre bosh nuk t'ka gojë heq, si me kon kopil. Kopil ndirë t'u në s'ka vishë në pas ndirë t'huj. Po, më mgojë më ke gojë ti, e s'kellon vend për më mgojë që tërkush. Mërë, ku me t'as moni? Asman, o Asman, që më e të që të borë këtë që, a që të e gjithë me a fu të gjëma, që sështë asë dhe anë asë vohë të gjumët. Asman, Ku jam bre? O, ti mos kofsh, hesh, në kuzhin je? A jam gjall? Po gjall, për shka pa të vit me kon gjall ti? Ti kush je ti? Unë jam Tofa, kuzhin je ti modhe. A je mirë? O, mirë, mirë, po ti si e kërqysh, a që tu ja gjithë me a fut gjom, a? Që tu? Jo, si a fut as gjom, po. Po shka, shka ja fut. Që shkes tu i si cojët, ves kur ka hinqa ty në derë, Marsoria, që? O kush, shka ki o kush ka gjithë? Kusha, ka shfortu për malove për mua? Po që 5 dakika u pomë, ej, o ti? Marsoria! Po Marsoria nuk t'hanë. Aha, jo. Nuk ha me nërë me thanë, ja. Në mund qofë, në metë kishka la fansë në dirë. Oh, mu kam pi kumët. Po mos e pra ki se t'pijen. Edhe u shtë haram. Ku kërkush të pavike mërë kësajt? Metëm. Po ti hajvan, ku në pjenë shënat gjithë bre? Ty? Po të mërë si ta kopje ta shti ngëj. Shti vetë mërë? Qka kini bre, qka u bo? Këku ka i hup mërë? O, djali em, kemi hup. A për na qërë në shpi bre? Ku kini shpi një? Na bërë. Po vallohu e ti ka shfolë në nës tonë dhe se atë nënë të kshakojtë. A moni të koftë qëna, qëna ti ka qërë në shpi? A për na qërë në shpi?
Hajtë bre, djali jeme, amonit koft. Se non se kalzu si kam vlo. Se ta lundi djet kalzu. Hajde. Kadal, kadal, kadal. Ej, u ati djali. Hypti për mas e për mora let ullet nona jute. Ja nona jute. Ku, shkoj nona. Mërë të ashtë? Askun s'ka sinë ka to. Po ku jeli kize? Në bar. Po po të shë, po të shë, po ku kete i tarse? Po, nuk e di. O ty zote trujt, qysh bre nuk e din? Po nuk e di, qatë të ku jemi hup? E smeti? I smeti, meti. Meti, ku meti i smeti? Meti... Që aty ku kemi pas hup? A dalën e edhy pi bab atë gjysa gjel? Jo, qika jam jo se me bu me t'pa e ty hup krejt. Oh! Po qysh nuk dole me nalë dy për i hupt? Nuk dole se e di që molle halal nuk hup. E smetin, qysh kena me gjit? Smetin? I smeti, ishalla nuk na gjona i neve. Ishalla jo se për qëta jon ka lukna. Askush jo si karon fije, kësaj botët ba me lamsh. Jo as aj që rinë nërhije, e as aj që digjet nga didhi i lasht. Dikush e dëndetin malin, e dëndikush tjetër. Asa ka njerë s'ka dhe shije, në këtë botën shumë të vjetër. Aj që jetën shehet, është krenar sa s'ka. Mami, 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 sen kato.